Një video virale që nuk duhet humbur dhe në publi alp. Ndoshta pse jam shqiptare. Dua Lipa lidh talentin e saj me një sekret që ka të bëjë me origjinën e saj shqiptare. Dua Lipa përmendet shpeshherë për prijardhjen e saj, e cila duket se e ka bërë dhe këtë radhë, teksa ishte e ftuar në podcastin Kiss. I mirë njohur si podcast, ajo ka zgjedhur të bëjë publike disa deklarata shumë të këndshme për publikun. Teksa ishte e ftuar në këtë podcast, Dua tha se njëri prej truqeve magjike të quajtur nga ajo, dita bëi dhe të kërcej me një gotë raki në kokë. Sikur se është parë dhe një video virale në rrjetet sociale përkatësisht në TikTok, ajo është shprehur se mund të kërcej me një gotë raki mbi kokë dhe mund të vallëzoj plotësisht. Është shprehur dhe ajo vetë. Më te ajo është pyetur se si e ka zbuluar këtë talent sekret tek vetja e saj dhe përgjigjja e Dua Lipës i shtangu të gjithë. Nuk e di se si, por ndoshta pse jam shqiptare ose diçka e tillë, është përgjigjur këngëtarja shqiptare. Dua Lipa është e njohur gjithashtu dhe për aftësinë e saj dhe për të vallëzuar, sidomos në valli tradicionale shqiptare. Kujtojmë se 2 vite më parë është bërë virale momenti i saj duke kërcyer në një resort në Shqipëri me muzikë tradicionale dhe kokën e saj kishte vendosur një gotë.